ai njëri që i thot vetit burr, që nuk e njofton femnë për 24 orë. Nigoni, ke i djemt. Nigoni. Ço po thot? Pra ti nuk sën telefon. Ti dasha? Po, ti dash. Thuaj që du shumë. Në telefon? Do të më të kallëzu se du shumë. Oh, danke schön. Ja, shep du shumë për ty, faleminderit po thot. Faleminderit. E ti jam don? Shumë du. Faleminderit, tung. A bëna të regon që shi e njoftu me bashkëshorten tënde? Po, në mes Facebookit, dhe më thëmë jemi njoftu, o kone një fanë si babes, edhe jemi bo shok, pa ndaj mas 8 mujve, ju më taku sefte, ku jem ka taku për zyti e komik, edhe në kumë. E je ik? Po. Ka vje dhe? Se? Pa... As ju lam familjarë për më martua qysh? Po, po, o kone që ashtu të puna, se jemi dash, po aty të familje, do më thonë, nuk kam pot qatë moment dëshirë me japë, do më thonë, për qatë ku. Po na jemi dash... Ti shkove ja umore, me zërë. Po, po, mali mi du të më morë. Po, bravo. So, ku keni folë bashkë në Facebook? Do më thonë, këjta fërësish me Facebook edhe kontakt në telefon, 8 mujë kemi pot kontakt. 8 mujë, për 8 mujë e martu? Qashtu të ku në shkru mu. A mendon që është kohë e mjaftueshme për mu njoftu me dikën çashtë? Unë mund ta më thonë kështu. Njeri përgjithësi për krejt mund ta më thonë. Ai njeri që i thot vetit burr, që nuk e njofton femnën për 24 orë. Nigoni, ke i djemt. Nigoni. Çfarë po thot? Po çashtu është, që nuk e njofton një femër për 24 orë, ti edhe 1 vjet, 2 vjet mundesh me njoftu. Padiova. Çashtu është. Okej, okay, çysh e kaloni me bashkëshorten? A keni raporte të mira? Ballojnë, unë i kom qëta 17 vjetë martes, gjëmë shumë i knoqëm. 4 fëmi i kom, 3 vajza edhe një djallë. Oke, qysh është qelësi me pas një qësi raporti si jo? Mirë, që... A, dashnia, mi? Po, dashnia, razia edhe respekti. Nëse prindë të tu ishin kënë kunder martesis tënde me bashkëshorten tënde në qatë kohën, nësë ishin kënë edhe kunder edhe prindë të tu, që a kështë e bon qatë rast? Kështë alonë. Shëllon krejta. Unë e... E që është ti prind të asoj mësë mja respektu e... E respektoj shumë. E respektoj si nonën tem, si babën tem. Njaj, të më thonë s'ka ato dalim, ama nona, baba është veçan e gruja. A kështë jetu me prind nusës? Po, që jo. Nëjësi si kështë apatu në prind të mi gjallë, po. E ta shë i ki gjallë? Ja, unë jëmë vetë që tash, aba një farkohë, një 5-6 vjetë, jëmë kënë me prind. Tash. Pra ti nusën telefon. Që t'asha? Po, që t'ash, thuj që du shumë. Në telefon? Po, thuj se... Mosu, shep. Ja e fali shqip, shqip. Jo, fali unë shqip. A bërë në vish me zoa me kamerë? Jo, ja, vish me zoa. S'kine vëhesh me kamerë. Sa problem. Vish në zoa në koka, po ne se për... Ka, të shumë. Shala e kopë. Vish shumë speaker, shtu që ta dëgjaj këtë me. Alo! Alo! Nigo! Baba, qatë ka përbore? Du të me të regu diçka. Edhe do të më të kalëzu se du shumë. O, oh, danke shë. Ja, shep du shumë për këtë, faleminderit për dojtë. Faleminderit. A kone e pyjtje tjetër? Jo. Sen, i tha të duo. Faleminderit, sa zemër që më the faleminderit, për shëndes shumë, du shumë, edhe më së marro. E, aja ty? E ty jam donë? Shumë du. Faleminderit, tungë. Cile o këshila që këshidosh mi u jam krejt qifteve që jam bashk? Unë e thash parza, po apet për thamë edhe njerë. Nonën e babën të satë janë gjallë me respektu, mus me harru, edhe dut me do dashnin në daj shoqës. Qysh me do? Nuk mund është me dish për shemëll grunë ma shumë se nonë ose babën. Që është e vërteta. Nona, baba, nuk mund është me... Se normal, njerë në thojnë, kur des nona, mundet me ta vencu, me ta zavencu venin e nonës, ama nona është nonë baba së babë. Gruja është gru. Dhe më thonë, tri senen që i donë në dy pjesa, se nona baba është një pjesë, gruja është. Mes të në dyve ti kështë zjedhë prinda, petë nëse ishë orë puna. Une po. Përshëndetje shumë, për sinqeritetin, edhe kalë shumë. Përshëndetje, përshëndetje zëtëria, jeni lodhë. Po një minutë mëre, që ju pëlqe më shumë të këvetja juaj? Oho, të vetja ime, sinceriteti, drejtësia, humaniteti, unë jëmë teolog,
kam të kryen fakultetin të logjisë në Kairo, në Egjipt, imam për ndryshe në pension. Këto a jeton që në motin të në qakë? Jeton në qakë, o, pej të atë gjartës, jem nga rrugove, pejës. E, se tek si pak më ndryshe se këta Gjakovës. Po, në qofë se vajza kishtë dashë mu martu më një katonar, aja kishtë e ja pleje. Po, pse jo? Unë ne vetëm katëndar nuk bëjnë dallim a qytetare a katëndare. Ke këtë gjakun e Gjakovarit për çfarë të thon? Jo, që çka kam Gjakovarin, ajo ka pranuar se të martohet me një katëndar. Nuk bëjnë dallime. E vërtetë. Profesorisha. Si pja kalon ju? Mirë, çka është puna që njerëzit thonë nuk dojnë mi martu, mi marrë ai çik katurit për shembull? Po tash jemi njësoj, si të katonë, si qytetit njësoj. Pa kështë dhënë të një qikë për një katonar? Kur e do qika, pëse më si mi dhënë? Ska problem për juve? Edhe djali, me qësë unë i kam të martu në kretë, ska problem. Po tash kur për dashëronë, që kemi në print, sigurisht, e shqiptarë. Te, i kam këtu në Gjakovë, apo i e martu me këtë? Jo, unë e Gjakovë, së martu me, e lindu në kretë në Gjakovë. Sa qike i ki? Unë e s'kam qike, që kam 4 djemë dhe jenë të martu në kretë. A e kanë marrë djemë të nusët e Gjakovës? Po, tri e në Gjakovës, një është e Prizrenit. Me cilën e që masë mirëte? Vallaj, dy i kom jashtë, dy i kom këto, po janë danë, unë e jetoj me burin. Se, do më thonë, pe që në martu djemë, dy jetoni vetë, a? Jo, kanë majtë në herës, ja 4-5 jetë, nëse, i kanë dhe banesat. A keni pas dëshirë jo, për me dole ata vetë me jetu, apo ata vetë? Vetë e kanë pa të arsyshëm, dy i kom jashtë. Po që, si është ajo ndjenja me jetu veç me burrin tonë, pa fëmijët e juaj? Vaj, tash, mirë për ata, mirë për ne, tash erë koha. Koha erë? Si cilin bida drejten e vetë, si cilin bida. Pa është ma mirë me jetu në bashkallaka, po veç... Vaj, si për para ma mirë, po tash erë koha. Ka ndryshua? Hes me kohën që thojnë. Ka ndryshua. Pa që ma dhe shëndet. Që ka të veçan Gjakova që vendet tjera të Kosovës nuk e ka? Gjakova ka shumë të veçanta që venet tjera se kanë, për shembull i ka qëto pjesë të vjetra. Pa dhe Prizreni ka pjesë vjetra? Ka shumë trashëgimi kulturore, njerëzit janë të mirë, ushqimet janë të mira në për restorane e qështu. Që mendon që këto barculetat janë gjithmonë të lidhura rrëth Gjakovës? Po, njerëzit e Gjakovës janë shumë shakagji, ata i qesin vetë këto barculeta. Vetë? Po. E njerëzit e vendeve tjerave që i përsërisin. Vetëm i ndreqin pak ma shumë. Po. Këto prej që ke qenë e reje këto në Gjakovë, apo je martu me këto në Gjakovë? Unë jam e martu në Gjakovë, nuk jam e Gjakovës, po më pëlqen Gjakovë shumë. Cilit vend ke qenë ti parë se martu? Unë jam e Mitrovicës, qytetin ka tërëstar. A ke pas problem kur për të rrisa i ke të regu prindrit tanë që je martu po të pëlqen një djoll i Gjakovës? Jo, për fatë mirë, jo, jo. Jo, fare. Qësa vit jenë një këshu bashkë? Unë jam që më shumë se 30 vjetë në Gjakovë, qështë në Mitrovic shkoj ka një herë më pa. E kam ndruar, apo. Qashtu më thojnë? A ke pas problem mu qasë me ambientin e Gjakovës? Jo. As me njerëzit, jo. Unë punoj në shkollë dhe me nxënës, a kam shumë takime me njerëz, me prindme, po gjithë shka është shumë nivel, njerëzit e Gjakovës e kanë një kulturë shumë të madhe. E kështu që edhe me krejt mundësi që i kom pas mësë me jetu në Gjakovë, prapë kemi vendosë me jetu në Gjakovë, se në ka pëlqy shumë anajt për fmite, për krejt. Shumë. Faleminderit juve, kaloni mirë.